Të dashë përmi që rdi koha e tëftuarit të parë për dide në sotme. Në studio kemi tëftuar fotografi në Burim Miftiun dhe dhëtë flasim për pjesmarjen e ti në festivalin e fotografis në Sarajev. Më më gjesi Burim dhe mirës e rdhe. Mirë më gjesë, mirës e rdhe. Burim pra ke qenë jo vetëm pjesmarës, po diçkale më shumë në juri në njëndër festivalet më të madhë dhëtë të fotografis në Balkarë. Në tërgo pak këtë eksperiencë dhe si arritit dheri në këtë festival? Uh, Unë uh, uftova nga organizatorët e Balkan Photo Award, mm -hmm. festivalit fotografisë, festivalit ndërkomtar të fotografisë në më të madhë në regionin e Evropës jugore, që mbatë në Sarajevë. është mm -hmm. një festival shumë prestigjosë, dhe sigurisht në pas të përvojës time, punës time, ata kanë vendosër që të në thrasin të jem pjesë e juris, faktikisht. Unë nuk kam marë pjesë, për kam qenë në juri, së bashko me 12 antarë tjerë të juris. është një festival shumë prestigios, me një herë në basë World Press Photo, konsiderot një prindjarive kryesore, qendrore të fotografisë. Dhe, ka qenë vështirë të të vendosësht për gjitha ato fotografi, sepse Nga jo që e kuptuam, ka pasur shumë konkurencë të madhe. Dhe interesim për qenë të qenë në atë festival? Interesimi ka qenë jashtë zakonisht i madhë. 4.000 fotografi janë paracitur, mm -hmm. 2.500 fotografi janë paracitur në konkurencë. është një punë shumë voluminoze. Unë ne kemi punu një javë, për me mujtë me selektu mas fotografit që mm -hmm. do t'jenë konkurente për që të nominohen për pjesën kryesore të programit që t'jenë në ekspozit humbajt në Galerinë Nacionale të Bosnjës të Hercegovinës në Sarajevë. E pastaj edhe janë ato pjesa e selekcionimit për konkurent për shpërblime, mm -hmm. qmimet e Balkan Photo Award. E, mund të them që e, interesimi është jash zakonisht i ma këtë vit. Mm -hmm, dhe na të regoni pak ndoshta se qka është dashur, qëfar keni maru ju personalisht si juri, Paras jush, kur keni para gjitha të fotografi dhe kush arriti të, të fitoji, që shmimën? Kur keni para juve një numër të matë të fotografive, është një pun, një sfid shumë e madhe. Sepse është, do të të varet për juve se cili do të ecë më të tje, cili do të mbetet jashtë konkurencës. është, ne bazohemi zakonisht gjatë gjukimit të fotografive në bastë të kritereve që janë parashtur para prakisht, mm -hmm. dhe në bastë të kategorive të ndryshme, e pastaj edhe e, janë në pytje edhe aspektet e, artistike, kompozicioni edhe, e, përveç pjesës teknike, kompozicioni edhe porosia. Zdo fotografi duhet të ketë një porosit të saktuar Edhe duhet të i përshtatet kritereve të e, asaj kategorie në të cilën merë pjesë. Pra ndaj, nuk është punë e lehtë, por në funda rritëm. Kishim në juri e, ekspert të mëdhej të kësaj fushë, Krujetare e jurist ishte Benedicte Kurcen, që është një e, fotografe shumë me famë në, e, e, që botonë në për revistatë prestigioze. Përste ishte e, drejtori e, Lens Culture, ndoshta keni ndëgju në Instagram në për Facebook, okay. është Jim Kaspers dhe edhe, ishte edhe drejtoresha e World Press Photo, Meral Dagati, e cila me një përvoj dhe bagaj të madhë ishte në këtë edicion si pjese juris po ashtu. Dhe ne kemi, kemi pasur burim më shtiun fotografin e shqua që nga ka përfacua një vesiu në sot. Apo jo që ke qeni vetë me atje? Po, besoj, besoj që po, sepse nuk di që më përpara ka qenë dikush nga e, këto koordinatat tonë ishte një privilegj të, të punojmë së bashku me pjesë anëtar të tjerë të juristë në vlerësimin e fotografisë më të mirë dhe 2000 vite 2017. Po nga gjithë ata konkurrentë që potencuat që ishin numër të madh. Kishte Kosovarë? Kishte një artist nga Kosova? Ne i kemi përzjedhur fotografit e, në form anonime, do të nuk kemi patur e, qasje në emrat apo mm -hmm. informata tjera shtesë rrët kësaj. Mirë po, e, më vonë, në kuptova se kishte edhe pjesë marë që konkuruan, do të, të nga Kosova. Edhe më vjen mirë fakti që edhe pse kjo ishte me pages, do mm -hmm. më thanë konkurimi konkurim ishte me pages, vetëm ata që paguajnë mund të fute në konkurim. Mua më erdi mirë që ka fotograf serios në Kosovë që me punën e tyne edhe Me pages uh, mundohen që të uh, garojnë me fotografët më të mirë të Evropës. Dhe kur kemi parësyshtë edhe dhe kushtet njëve në Kosovë, mund jetë pak më vështirë. Edhe kushtet praf. tona sidomos janë pengjes shumë e madhe. Dhe, ne jemi të talentuar, jemi dëshmuar në shumë sfera, edhe në sport, edhe në muzik, edhe në fotografi kemi shumë të fotograf të talentuar, që e, ndoshtë edhe përshka kushteve kanë barjera në karjerën e tyre. Naturishtë. Kemi tash edhe shumë fotografë të rinë, sepse tani me antë smartphoneve, gjithë kush mund të bëjt fotografia, ja, për jo? Ja, Absolutit. Që mund të qëmë vetëm pak a shumë fotograf, Por në atërkosë të si, qëfar duhet kemi parasë që ndosha kur dojmë të bëjmë një fotografi të nivellet më të lartë? Uh, Ato si që bëni ju dhe shumë fotograf tjertë një hojtë nuk diskutohet që duhet të shdo kusht të njefë teknikën e fotografimit, ajo nuk debatohet. Mirë po, përveq asaj është edhe një përvoj e madhe, kur e, pelot e, dikush në fotografi, do të ledzon për historisë të fotografisë, deri në historit e artit. Shumë ka rëndësi që të kuptohet edhe historia e artit, do më thënë Karavagjo, Rembrandt, piktorët të vjetër, si kanë pikturuar, qëfar dritë e kanë përdorë, se fotografia është kriot me dritë faktikisht, edhe të njëjtën teknikë kanë përdorë edhe piktorët në e, shekullin e mesëm edhe ka fundi i shekullit nëntëmdjet. Kështu që e, studimi fotografisë ka kufi, mund të thellosh sa të duash, vetëm a ke dëshirë dhe a ke e, do të, të mundësi që të mësosh sa më shumë që të jesh një fotograf që serios duhet të të shumë mirë e, fotografi. Pa njohur mund të kryot ndonjë fotografi rasisht, me mund të mburesh, <laughs> mirë po nuk mund të e, përsëritet kjo dhe të të rjetën. E të gjia në rapostuar dhe po i shumë disa fotografi nga ju, ti komentojmë pak të fotografi? Po, është një fotografi Kostra, e kryuar... Kostë rajzuar kjo? është në, e kryuar në Macedoni, ka mm -hmm. ndoshta të themi e, 15 vjetë. është një familje rome e varfër që jeton në një dhomë së bashku me kafshët e shtëpisë. Do më thani, mm -hmm. kanë edhe disa pulla që mund të shikoni në fotografi, edhe është djali tyre prapa shtëpisë. Ky e, qoj rambo. Kjo është një fotografi që konkuroj dhe ishte ekspozuar në Balkan Photo Award është një fotografi minimaliste, e bukur, moderne, konceptuale në të njëtën ko. është një pejzash i është ne imi mësuar zakonisht pejzashet të shikojmë pa njërës, mirë po kjo pejzash është me një grua që jep një dimenzion tjetër, një shkallë, do të të një prekje tjetër artistike pejzashet. Tonë se fotografia fletë më shumë se njëmi fjallë, apë jo? <gjitë> fotografia fletë më shumë se njëmi fjallë. është një thënje shumë e vërtet kineze. Dhe nëse ajo nuk fletë, atër duhet ne ta aplotsojmë. Në momentin që ne plotsojmë një e, spjegimin e një fotografie, atër ajo fotografie sigurisht që ka mungesë. Dhe ju gjatë 25 viteve që keni përvojë si fotografë, Me anë të workshopëve, me anë të kurseve të fotografisë që keni bërë kovasko e, keni arritur të abartë një atë përvojnë të uaj të gjeneratët e reja? Po, Unë një kohë kaloha jashtë vendit, dhe thot isha në Amerikë dhe në filim të mileniumit u ktheva. Dhe me njëherë, pasi që u ktheva, shikova mundësit se si mund të organizohemi dhe të kryojmë një strukturë në sferën e fotografisë artistike. Dhe thotë, të kryojmë një gjenerat e cila do të punoj në një sferë që është kultivuar më përpara, mirë po nuk ka qenë masovike. Edhe para luftës kemi patur fotograf kreativ në Kosovë që janë marrë me këtë fushë. Mirë, po pas luftë kjo e, u bën një bum në shdo aspekt, sepse ishte një moment i lirisë Kosovës, ku shdo kush e, shikonte të kryoj një karierë në sferën e vetë. Ashtu edhe në fotografi dhe me luan federacion, do më thënë asociacionin e fotografisë, unë filloha me disa kurse, së pashku me disa shok me përvoj që ishin fotografë, kryuam një generat të fotografe që pasaj ata vazhduan të punojnë në për revista, kështu që në Gazeta, Gazeta Express bëri në, një përshembul me publikimin e saj bëri një thyrje në aspektin e fotografisë. Nuk ishte më ajo gazet ku krejt faq, faqja mbuloj me tekst dhe ishte një fotografi e vogël. Nuk që nuk shpjegon të që. Po gazeta ekspres, në gazetën ekspres ishte fotografia ajo që fliste, ka gjysma e faqas, e pjesa tjetër ishte teksti që e plëtson të do të të kuptimin e asaj. Kështu që besaj që arritëm që të kryojmë një aspekt tjetër të fotografisë. Sot fotografia me telefon mobil në gjepin e shdo kujt, është jo vetëm, do më thënë, një imash, po është një mënyrë e komunikimit fotografia kryot për një pjesë sekundës. Nëse e dërgon, atër edhe lezohet në një në brenda një pjesët sekundës. Kështu që e, fotografia shëndrohet në një e, mënyrë të komunikimit global. Mirë, të mungën kua e kuaj fotografisë kur ne mbanim në duar, sepse ta shmanë të teknologjisë, sikur se ka unë bërë mëndisi. e në njësi është nostalgjike, fotografit stampohen më pak, printohen më pak, mm -hmm. për arsvije se gjithë shka është digitali dhe mbetet në për hardisë që. Mirë po, ne duhet pak edhe të kthejemi në atë ko, edhe të printojmë njësa fotografi që të kemi edhe fotografi të printuara, sepse nuk Nuk është, do tëtë, ardëmëria vetëm në digitale. Fotografia ka patur edhe procese fisnike gjatë zhvillimit të saj, të cilët janë sot e kësaj ditë më të vlefshme. Ka proces që quët platinum print, e cila mund të zgjas dheri në 800 vjetë, dhe më thënë shtypi që të mos zbehet. Dishka e tilë kishtë me qenë shumë me rëndësi. Para më që marugët, për shampun, në shkodërë, fotografi që janë krijuar para 160 viteve, sot eksa ditë egzistojnë edhe janë dëshmi të asaj kohe. Prandaj edhe ne duhet të kemi një arkiv, duhet të kemi një koleksion, duhet të kemi një mënyrë të ruajtjes alternative, jo vetëm digitalet të fotografive. Zakonisht një gabim ndoshta në telefon apo në kompjuter tam, do të mund të shdukën të gjitha fotografi që kemi, kështu që duhet të kemi kujdes për këtë. Është <gjusht> gabim që çdo kujt i, i ka ndodhur ose do t'i ndodhë. <laughs> është në pyetje vetëm koha se kur do të bllokohet hard disku edhe të fshihet të fshin gjitha fotografitë. Kështu që Burimi ju keni keni pas ekspozita të ndryshme ku janë ekspozuar fotografitë tuaja, pritet diçka e tillë në këtë periudhë? Uh, ë kam më një pasi që u ktheva prej mm. Balkan Photo Award, ë uh, mora një mesazh prej tyre që të marr pjesë prapë vitin tjetër. Po un ju thash do kemi kohë, do të ketë sigurisht shumë ndryshime në ndërko. Mm -hmm. Dhe mesajit tjetër ishte, ti duhet të thanë patjetër të vishë prapë në Sarajev, sepse ne kemi e, e, menduar të organizojmë ekspozitën tante personale në, në Galerinë Komtare në Sarajev, në kuadrë të gjeni... festivalit. Edhe pasaj normal që thashë në regullë, do, do të vijë pa ishte një lajmë i mirë. Përveç kësaj, do më thanë, ka, kam ekspozitat regatitën para prakishtë. Edhe në vitin 2017, kam patur ekspozita, për vitin 2018 janë në plan një ekspozit në Galjerin Komtare në Macedoni, përste është një ekspozit në Poloni, është ka fundi i vitit një ekspozit në Amerikë, në Findley University, ku edhe do të mbaj një ligjerat për fotografinë, e kam një cikl të dervishve, ritualet e tyne për cilën janë të interesuar në Amerikë, Edhe 2019-a fillon me një ekspozit në Balkan Photo Award. Dhe që atërë keni pl planifikuar gjithë shkartë. Po. <laughs> Kjo është e mira. është me... Purim, po. Ne të falenderojmë shumë për gjitha këtu informacionë dhe që gjithë të kohë dë vini në këtë të shtunë në programin e po. mëngjesit. Urojmë Uni... që gjithë shkartë të jetë sëmbarë. Unë i falenderoj shumë. Të dashë shumë i që në vazhdim të qëpëtëm nga studio programit për pak marketing më pas këthejemi me gjëra tjera.